Korçarët ja dolën të fitojnë 0-1 ndaj luftëtarit pal golit të Krasnishit në minutën e 75. Të besuarit e Dajes hasëm ja vështërsi me kundërshtarët që qëndruan të pozicionuar mirë në prapavije. Me këtë 3 pik, Skënderbeu renditet në vendin e 4 me 54 pik, ndërsa luftëtarit në vendin e fundit të superiores. Me këtë fitore, Korçarët janë më pranë një vendi të kupave të Europës, objektiv për të cilët ka folur her pas here edhe kryepankina korçare. Vendet të tila kërkojnë edhe Teuta e Laçi e deri të Partizani skuadër kjo që pasi ka shkuar dëm titullin kurse si nuk do të mbas shansin e kupave të Europës. Ndaj edhe për këtë, lufta për të katërta vendet e para do të jetë përshëndruar mes këtyre ekipeve.